Përshëndetje, mirë se erdhët edhe sonte në ekranin e Radio Televizionit Publik Shqiptar. Mirë se erdhët në ekranin e RTSH Korçës. Miqtë tanë janë të shumtë, por ajo është pa diskutim një mikeshë e cila do të ngelet gjatë në mendje me këtë intervistë ekskluzive dhe për mua është kënaqësi dhe privilegj që ta kem të ftuar për herë të parë në një rrëfim ndryshe. Është pa diskutim modeli i një gruaje inspiruese, që do të jetë gjatë pjesë e historisë së grave të suksesshme jo vetëm në Shqipëri, po edhe përtej kufijve shqiptarë. Është shkrimtare, është skenariste, përkthyese, regjizore. Kënaqësi për mua të kem për herë të parë zonjën Angelina Xhara Papalilo. Zonja Angelinë, faleminderit që pranuat ftesën. Edhe unë të falenderoj shumë që ke një rubrikë kaq interesante edhe ka lidhje me Radio Televizionin Shqiptar. Kjo do të vazhdojë shumë gjatë. Është një gjë shumë e bukur. Faleminderit. Të uroj suksese. Faleminderit. Ne në fakt sapo jemi kthyer nga mjediset e bibliotekës në qytetin e Korçës, kemi ndjekur me kënaqësi edhe me shumë emocion, shumë emocionues ishte dokumentari i dedikuar një inxhinieri të jashtëzakonshëm që ka qenë fat, ashtu sikurse e thatë vetë në dokumentar të ishte bashkëshorti juaj, krahu juaj i djathtë. Inxhinier Pandi për herë të parë vjen në sytë e qytetarëve korçarë, ashtu siç nuk e kemi njohur. Një njeri i cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për Radiotelevizionin Publik Shqiptar, po jo vetëm, sepse puna e tij si inxhinier ka dhënë mundësi të gjithëve që ai sinjal të shkonte përtej kufijve shqiptarë, edhe në Prishtinë. Si u ndjeve sot me emocionet e këtij dokumentari që shfaqej për herë të parë këtu? Unë jam shumë e lumtur që këtë dokumentar, premiera e tij, u bë në Korçë. Dhe pikërisht në një sallë që ishte modeste, sepse kishte pak njerëz, por ishin shumë cilësorë ata njerëz që kishin ardhur në atë sallë të bukur të bibliotekës Thimi Mitko, të drejtuar me shumë talent nga drejtoresha Jorida Tollkuçi, e cila, domethënë, kam folur dhe 2-3 herë të tjera në telefon nga Tirana, më ka thënë gjithmonë, je e mirëpritur Angelina, edhe si shkrimtare, edhe si kineaste, ne kemi ambiente shumë të bukura dhe vërtet shumë të bukura, dhe ajo dhe juve personalisht, domethënë, më jepni përshtypjen e një Shqipërie që shkon atje ku duhet, në atë drejtim që duhet, sepse njerëzit, në qoftë se nuk frymëzohen nga ata personalitete që dinë çfarë të thonë në këtë kohë, dhe kjo kohë nuk është kështu bosh që lindi sot. Koha e sotme është e lidhur me kohën e djeshme edhe me kohën e së ardhmes. Ky film ishte një film homazh. Nuk është fjala që jam unë aty. Nuk është fjala që aty është bashkëshorti im. Aty janë të rinjtë e radiotelevizionit shqiptar, sepse si unë dhe Pandi kishte, mos them, domethënë, 25 çifte atje. Domethënë, që secili nga ata duhet të bëjnë historinë e tyre, sepse kanë nevojë njerëzit. Këto janë historira shumë të bukura. E kam thënë tek salla UNESCO në Tiranë, tek Muzeu Kombëtar, këtë ide, që unë do ta filloj filmin, këtë serial, dhe do ta vazhdojnë edhe ato koleget e tjera, shoqet, që janë në moshën time, por që janë edhe më të vogla, por sidomos të moshës time, kanë shumë gjëra për të thënë, se fillimet e televizionit shqiptar janë, e di si tha njëra nga ato intervistueses, tha, ne ishim të gjithë të rinj. Ne fluturonim atje, nuk punonim, ne fluturonim, tha. Vërtet. Ne fluturonim. Kështu që, domethënë, ideologjia është një gjë tjetër dhe ajo pasioni i njeriut për të bërë diçka të mirë dhe për të shpërndarë të mirën dhe të bukurën është diçka tjetër. Është tjetër. Këto ngatërrohet ndonjëherë kjo gjë, po neve nuk japim rëndësi sepse secili nga ne e ka treguar veten në vazhdimësi që ka qenë njeri i mirë në vazhdimësi, jo vetëm në ato vitet e para, por në vazhdimësi. Unë filmin ia kushtova bashkëshortit tim dhe dikush do ta thotë pak e vonuar Angelina. Jo, nuk jam pak e vonuar. Unë meditonja dhe kam një meditacion shumë të bukur në këtë film që e kam sjellë atë në gjithë poliedritetin e tij. Ai ishte një njeri që nuk ishte si të tjerët. Unë, të them të drejtën, e kam konsideruar gjithmonë shumë më lartë se sa veten time dhe gjithmonë kam marrë dhe i kam pasur shumë kujdes ato këshillat e tij. Po edhe ai më ka mbështetur shumë në profesionin tim mua, se ishte një njeri që ishte shkolluar jashtë dhe kishte një mentalitet ndryshe nga mentaliteti i zakonshëm. Dhe unë ia shpërbleva këtë mirëbesim, mirëkuptim, që në familjen tonë ka qenë, domethënë, alfa dhe omega, si thuhet, sepse ai kur hynte në shtëpi, thoshte, Pupi, ku është Pupi, se kam një emër kështu si familjar unë, edhe ajo ishte dashuria më e madhe që thoshte për mua. Ndërsa nuk kam dëgjuar shumë se ishte i okupuar gjithmonë me punë të rëndësishme dhe ishte tip serioz, e kupton? Po mua më mjaftonte ajo që, domethënë, kisha një mbështetje shumë shpirtërore dhe unë i bëra një këtë film që tregova dhe anën profesionale të tij, nuk e tregova unë, e treguan kolegët e tij dhe i falenderoj shumë të gjithë me radhë, që nga Xhemil Dautaj, që nga, se unë harroj dhe emrat, e kam këtë defekt, po do t'i them ishalla, Agim Abazi, Xhelil Aliu, Sulejman Basha, gazetarja shumë e mirë e televizionit Musta, Luiza Musta, kjo që tregonte ata djemtë e Dajtit, sa bukur ato fotografitë që më solli. Dhe regjisori Ylli Pepo që Ylli Pepo, sa bukur. Ylli, Ylli Pepo, jo e kisha fjalën për atë dokumentacionin e fotografik që më solli Një nga këto të, që janë janë krijuar çiftet e reja, ishte Ilia me këtë Shpresën që i sjell dhe i tregon ato fotografi tek ajo në një bisedë kështu në kafe që bëmë neve, në kafene me të. Dhe Ylli Pepo është kolona vertebrore e këtij filmi për inxhinier Pandeli Papalilon, sepse ai kur ishte drejtor teknik Pandi, kishte qenë në një aktivitet ndërkombëtar që ishin këto vendet mesdhetare të mbledhura me njëra tjetrën dhe respektuan dhe ndoqën variantin teknik që paraqiti bashkëshorti Pandi, inxhinieri Pandi. E kanë dashur të gjithë, po në veçanti në film, mbështetje kryesore është tregimi i Rifat Kryeziut, i cili e botoi atë menjëherë mbas vdekjes së bashkëshortit tim. Dhe ishte një vlerësim shumë i lartë, sepse unë si bashkëshorte ia kërkova vetë domethënë ta bënte këtë gjë, se i thash, shiko, i thash unë, kurdoherë, i thash unë, kur kemi qenë në plazh, i thash unë, ti ke qenë në çdo masdite, unë nuk e kisha Pandin, sepse ti vinje, bisedonit bashkë, unë isha anës detit, njëherë vetëm, njëherë me fëmijët, kur u bën me fëmijët, domethënë ti e di shumë mirë anën teknike të Pandit e ai e shkruajti. Pa atë artikull që janë kujtime të gjithë jetës së Pandit, edhe që futet dhe ai vetë, se ishte drejtor, Pandi ishte specialist, kanë bërë një studim të madh për përhapjen e sinjalit televiziv në të gjithë Shqipërinë. Ishte faza e parë, ishte faza e dytë, kanë pasur probleme, kanë pasur probleme edhe me këto, me politikën, edhe i kanë kapërcyer, i kanë ashtu dhe kanë arritur me atë, si e thotë sa bukur ai, unë nuk e, e zbulova së fundi, kunati im ka qenë oficer në Pukë dhe ai tregoi një. një ngjarje shumë të bukur se nuk mburrej ky im shoq. E, unë e dinja që bënte punë të vështirë, e kishte punën me malet, me ato sinjalet që ato llogaritjet që duhet të bëhet të frekuencave e kështu, po nuk e ai e tha shumë bukur. Vinte tha, ishte i lodhur tha, bashkë me ekipin e tij tha, me ato këpucët e baltosura edhe kështu, sa më shikonte mua tha, çeleshe tha, edhe bisedonim çik. Domethënë, janë momente jetësore, secili ka profesionin e vet, i ra rasti këtij që të ketë këtë profesion dhe e krye e kreu me sukses të madh dhe shokët e tij se aty ka një domethënë një stafetë të gjatë të inxhinierave. Agron Aranitasi, edhe Çlirim Balluku ka qenë aty, është, domethënë, janë shumë inxhinierë njëri pas tjetrit, është Genc Tomço, unë e mbaj mend të kështu, se unë kam qenë e jashtme në, në televizion si spikere. Shkonja në transmetim direkt, iknja. Nuk kam qenë punonjëse, kam qenë punonjëse e Kinostudios. Edhe i mbaj mend shumë mirë këto portrete shumë të dashur, të komunikueshëm me njëri tjetrin. Domethënë, ai televizion është ngritur me një dashuri shumë të madhe. Dhe shumë bukur që ka vazhduar dhe pastaj ka ardhur në fazat e tjera që tani është modernizuar dhe i uroj edhe drejtoreshës që të ketë, domethënë, një manovrim të bukur lidhur me radio televizionin shqiptar, ai që e ka atë thelbin që do të bëjë film, ju jeni vetë dokumentaliste e shquar, dhe e dini që një e gjen mënyrën se si ta bëjë, se këto mjetet e teknologjisë tani janë fantastike. Unë e kam bërë filmin e Pandit me kisha kamera, po e kam shfrytëzuar më shumë atë telefonin se aty vinte ai momenti intim që shpreheshe ajo. Vinte krejt natyrshëm. Edhe vjen natyrshëm ajo gjithë tregimi për të. E kupton, domethënë mund të ketë E kap atë çastin. E kap çastin. Ai çasti është. Ai çasti është. Çasti ndal. Është shumë. Ndërkohë ju ktheheni në Korçë edhe pas një tjetër suksesi, sepse një vit më parë na keni dhuruar të tjera emocione me rrëfimin e letrave të një çifti të jashtëzakonshëm. Tefta Tashko Koço dhe bashkëshorti i saj vinte për herë të parë në një love story, i parë në një këndvështrim tjetër. Ashtu është. Dhe i kanë pëlqyer shumë dhe mua më ka pëlqyer shumë edhe vetë Ylli, i cili tha Angelina tha ti e kishe skenarin film. Domethënë, unë nuk, nuk e kisha vështirë. E, e, edhe më ndihmoi shumë dhe më gëzoi. Sepse më, ki, më kishte ngelur për punë shpenzimesh, kështu si, si quhen ato lekët, lekët që duhet sigurohen. Tha, mos u shqetëso për atë anë, tha, do të merrem unë, tha, me. Më është gjithmonë shqetësues. Aty unë trajtova më shumë dhe i thashë edhe Eno Koços, që më dha materialin bazë, pa materialit që na jipte Enoja, nuk bëhesh ai film, Edhe aty, domethënë, Ylli tha që do bëhet se s'bën, tha, as mos e diskuto, dhe kur e dëgjova që vërtet kishte filluar xhirimet, ishte një kënaqësi për mua se ishte një kujtim familjar dhe ajo e mamaja time, babai tim flisnin shumë për atë çift, sepse ai bashkëshorti i saj iku në një situatë një çik të vështirë kështu psikologjike, ngaqë e donte shumë. Dhe po. unë donja të bënja film dhe i thashë Enos, unë do ta bëj, i thashë, jo për Teftën. Unë do ta bëj më shumë për bashkëshortin e saj, që është dhe kushëriri jonë i largët, është dhe nga Boboshtica jonë e bukur, edhe biles ai kroi i fshatit tonë, mua më duket sikur është për Boboshticën, po jo për Drenovën. Jo për Drenovën, megjithatë nuk do bëjmë debate për këto tash, siç e do Enoja ta thotë, le ta thotë, Unë kam fotografi shumë të bukura që i kam parë, edhe që i ka përdorur dhe Ylli, që aty nuk është mal, se Dardha është zonë malore, ndërsa është ato fotografitë e bukura me ato fëmijët që i vinë nëpër këmbë atij, atij burri të gjatë. Unë kam pasur mundësi ta shoh në teatrin Çajupi ku është shfaqur edhe vërtet ishte një emocion i jashtëzakonshëm, sidomos kur i sheh këto dokumentarë kështu drejtpërdrejt edhe merr informacione që nuk i ke ditur më parë, sepse figura e Teftës në fakt është trajtuar thjesht si këngëtare, por në raport me të shoqin ishte hera e parë që u zbulua edhe për ne si si korçarë ishte një emocion më vete. Kristi jem i dashur. Si kalon kohën tani? Të puth me gjithë fuqinë e shpirtit. Jotja Tefta. Ma chère Tefta, as-tu reçu mon télégramme? Alors, il faut en tout cas que tu restes à Paris ces quelques jours et que tu obtiennes l'audition chez Monsieur Johnson. Si dardharët edhe Dardha për baban e për maman time u bë si thuash simboli i dashurisë. Simboli i bashkimit të tyre, shumë gjëra nuk njihnin nga njëri tjetri, në Dardhë nëpër këto livadhet e Dardhës, bashkoheshin, bëjnë një fotografi, flisin, të tjerë miq, kishte mjaft miq të tjerë dardharë dhe jo dardharë, domethënë, me fotografitë që janë të pafundme në, në Dardhë. Kur më vjen burri nga thani, kur më vjen. Po unë tani dua të kthehem pas në kohë. Keni punuar për shumë vite në Kino Studio. Ke dhënë një kontribut shumë të madh. Ë e kujton dot filmin e parë dokumentar? Dëgjo, ka qenë Krimbi i Mëndafshit. Mendo. Domethënë, ishte dy endje, me titullin dy endje. Sepse, domethënë, Krimbi i Mëndafshit, që bën Mëndafshin, edhe janë edhe ato vajzat në trikotazh të Korçës, edhe në trikotazh të, i trikotazh, të kombinatin Kombinati e tekstileve, e Beratit, po edhe neve në Tiranë e kishim mhm. kombinatin e, po. e domethënë, atë janë dy endje, edhe në mënyrë të natyrshme e Krimbit të Mëndafshit, edhe jam, jam çuditur, edhe kam pasur një regjizore shumë të mirë, Adriana Elini. Ajo ishim si një marrëdhënie kështu, nuk thot kanë kimi dy njerëz që lidhen për punë. Unë e kisha me Adrianën, e kisha, se kam bërë dhe filma me Marianthi Xhakon, kam bërë filma me Vitori Çelën, me shumë, me Donika Muçin, shumë. Po me Adrianën kam pasur një lidhje kështu shumë të bukur. Ky ka qenë filmi i parë për Krimbin e Mëndafshit. Po, Edhe dy endje, është viti 1973. Ah, 73 është ajo? 73. Ah. Ndërkohë, unë do të më lejoni që për publikun të të kujtoj disa prej filmave, se dua të ndalem në disa në mënyrë veçantë, po dua t'i t'i përmend. Në vitin 1972 është realizuar filmi Makinat ju presin. Në vitin 1973, Dy endjet, 1974, Kurdoherë të rinj. Ë në vitin po në vitin 1974 me bashkëskenarist Hysen Kordhën, Keni realizuar filmin Viti 1924. Pastaj në bashkëpunim Do të ndalosh një çik këtu te 24-a. Mhm. E di, u krijua problem i madh. U bë mbledhje e Këshillit Artistik për të miratuar skenarin tim për Revolucionin e 24-ës. Në jetën tonë të përditshme hyjnë kaq shumë gëzime. Ecin ato bashkë me ne rrugëve, shesheve të mbytura në dritë. Dhe ne për të kuptuar më shumë të sotmen, kthejmë vështrimin në vitet pararendës. Mbi këto vite hedhin dritë edhe kujtimet e veteranëve. Ata janë gjithmonë pranë nesh, në rrugë, në salla shkencore, në inaugurim ekspozitash, në konferenca solemne. Toni Demokratik i Qershorit. E takuam atë në vendin e tij të punës në arkiv. Dosja sot paska disa fotografi në krye. Dhe vala e kujtimeve është e papërmbajtur për veteranin. Ai ndjen pranë një portret shumë të dashur. Është Avni Rustemi, që afrohet gjithnjë më pranë me dritën e një ideali në sy. Regjizorja, Marianthi Xhako, që e bëri një film shumë të bukur, fillimisht u tremb. Tha, unë nuk e bëj këtë film, tha, sepse është figura e Fan Nolit atë kryesore, mos ta ngatërron Angelina me këto tema. I thashë, unë jam rritur në vitet e pushtetit popullor, unë ato këto gjëra i kam lexuar nëpër libra, e më ka thënë dhe gjyshi se e kam pasur patriot të madh, kështu që unë jam shumë në rregull. Jo, po s'ka material, jo, po ka material, kështu i tha Anagnosti, shiko tha. Ti tha je regjizore, tha edhe me një fotografi bëhet po ta duash një film dokumentar. Edhe u bë fakt i kryer, filmi u bë. Filmi u bë vitin 24, edhe është një film shumë i bukur, ka figurën e Fan Nolit. Më vjen mirë sepse kjo është një figurë e cila merret deri merret vazhdimisht. Ja, e ka marrë me vatrën pastaj. Po, e vërtetë. Një bashkëpunim dhe këtu duhet ndalem sepse profesor Petriti kam patur mundësi jo ta njoh personalisht, po të njihem me jetën e tij Fizikanti Dardhar Petrit Skënde që ka nderuar Shqipërinë përtej kufijve edhe në Amerikë, ju keni bashkëpunuar me të pikërisht për rrezatimet bërthamore dhe shumë interesante, një përputhje që vetëm dy netë më parë kam parë një film dokumentar për rrezatimet bërthamore që është kthyer pas në kohë dhe kur shoh që qysh në vitin 74 ju keni marrë elemente të tilla, besoj se ka qenë kaq e thjeshtë. Shkenca dhe prodhimi ynë po fuqizohen me mjete të reja, po hidhen hapat e para të sigurta të përdorimit të energjisë së bërthamës atomike. Radioaktiviteti, kjo veti e bërthamave të elementeve kimike për të lëshuar rrezatime ndeshet në natyrë në më se 30 raste, nga të cilat elementi radium është më tipiku. Artificialisht ai krijohet nga bombardimi i elementeve me neutrone. Bërthamat bëhen të paqëndrueshme, radioaktive dhe lëshojnë vazhdimisht rrezatime. Në qoftë se rrezatimin radioaktiv do ta kalojmë nëpër fushën magnetike, ne marrim tri tufa të veçanta rrezatimesh. Nga e majta rrezet alfa, rrymë ngarkesash pozitive prej bërthamash heliumi. Ato lëvizin me një shpejtësi 20.000 kilometra sekondë, por mjafton një fletë letre për t'i ndalur ato. Nga e djathta rrezet beta, rrymë me ngarkesa negative, elektrone. Shpejtësia e tyre mund të arrijë 250.000 kilometra sekondë. Rrezatimi beta depërton letrën, por atë me lehtësi e pengon xhami. Kurse këto janë rrezet gama, rrezatim elektromagnetik. Ato lëvizin me shpejtësinë e dritës. Rrezet gama kalojnë me lehtësi letrën dhe xhamin, një pllakë e hollë betoni i ndalon pjesërisht, vetëm pllaka e trashë i thith pothuajse tërësisht. Përdorimi i energjisë bërthamore dhe i radioaktivitetit është i lidhur me punën titanike të përfaqësuesve më të mirë të shkencës dhe teknikës botërore, Curie-t, Rutherfordi, Einsteini, Bori. Fenomeni i radioaktivitetit është forca më revolucionarizuese e progresit teknik që nga koha kur njeriu parahistorik zbuloi zjarrin, ka thënë Einsteini. Këtë zjarr të ri të shekullit tonë, imperializmi amerikan e përdori në mënyrën më barbare kundër banorëve të pafajshëm të Hiroshimës e Nagasakit dhe sot së bashku me revizionizmin modern e përdor për shantazh mbi popujt, por popujt nuk i frikëson asgjë. Produkti i gatshëm matet rishtazi, tani me të gjithë sasinë e tij, shishja me produktin radioaktiv futet në dhomën e jonizimit. Në bazë të rrezatimit që depërton në dhomën e jonizimit nga faqet e shishes, gjykohet saktë për sasinë e lëndës. Më tej, etiketa teknikisht e domosdoshme me të dhënat e sakta, deri në orën kur është bërë matja. Izotopi ka marrë pasaportën për në vendin e përdorimit. Mbrojtja e shëndetit të njeriut është një nga fushat e para ku rrezatimet bërthamore japin kontributin e tyre të vyer. Në Spitalin Klinik numër një të kryeqytetit, funksionon një njësi e posaçme diagnostikimi me izotopë radioaktivë për sëmundje të mëlçisë, veshkave, gjëndrës tiroide, tumoreve cerebrale. Këtu lënda radioaktive në trajtë medikamenti e në sasi të papërfillshme, për të folur për dëmtim nga rrezatimi, injektohet tek i sëmuri. Izotopi radioaktiv ndjek në organizëm rrugën që ndjek medikamenti. Praninë e tij ai e njofton me rrezatimin që lëshon. Në rast se medikamenti është i tillë që nuk depërton në vatrën e sëmundjes, nga ajo pjesë nuk do të kemi as sinjale rrezatimi. Aparati i shintigrafisë bën kontrollin e zonave nga vijnë rreze dhe i shënon në shintigram. Shintigrama e marrë jep hartën e shpërndarjes izotopit prej nga gjykohet për vatrën e sëmundjes. Në këtë rast izotopi merret nga goja, jodi radioaktiv përdoret gjerësisht për të kontrolluar gjendjen funksionale të gjëndrës tiroide, formën e saj. Mjekësia jonë bërthamore është duke hedhur hapat e para të suksesshme. Me shtrirjen e saj, ajo përfshin jo vetëm diagnostikimin, po edhe kurimin me anë të rrezatimeve radioaktive. Se nuk i njohim të gjitha fushat. Është e çuditshme. Unë kam pasur ja, ajo makinat që presin, ishin për këto, matematicienët, këto, ishin këto, domethënë, ana teknike që hynte për herë të parë në Shqipëri. Nuk e di, kam pasur një si tërheqje magnetike unë për tema të veçanta. Dhe për më tepër, kjo rrezatimet bërthamore, ne e kishim kino studion ngjitur. Ngjitur e kishim si instituti. Edhe unë kam pasur kështu, edhe sot e kësaj dite që jam e madhe në moshë, ose kam kaluar kaq shumë eksperienca në punë e në jetë, kam një tërheqje drejt asaj enigmës, drejt asaj që është e veçantë. Domethënë, thosha unë, si kemi neve Shqipëria, një vend kaq i vogël, kemi institut të fizikës bërthamore, e? Domethënë, e, e kisha e, e çuditshme dhe djali kur doli për që të vazhdonte universitetin këtu, studimet, i doli inxhinieri elektrike. Edhe tha, mami tha, unë inxhinieri kështu ndërtimi. Atëherë ndërtimi ishte si një lëndë, unë sa kam pasur, domethënë, rezultate shumë të larta, nuk dua, tha, dua të inxhinieria bërthamore, tha. Kishte këtu, fakultet, fakultet. Po, po, të... ka qenë fizika bërthamore si degë më vete, po. Dhe unë me shkathtësinë që kam, sepse e kam një çikë të shkathtësinë, domethënë, e përdora që Djalit tim t'ia plotësoja këtë kërkesë, megjithëse pastaj ai përfundoi në Itali tek e tjetër në Romë. Do të përmend edhe disa filma dokumentarë të tjerë në prag të një përvjetori, Qilim matanë, Gëzim në sytë e nënës, Festa e ujit. Me Endri është ai në po, prag të një përvjetori. Me studentët ushtarakë, për fëmijët tanë. Mhm. Mhm. Unë do t'i përmend të gjitha po, dhe po. pastaj do ndalemi. Flora, Shqiptare, Kongresi i tetë i Bashkimit të Grave të Shqipërisë, Onufri. Edhe për Kongresin e tetë do të them ndonjë kujtim? Interesante është, është realizuar në vitin 1978. Është e çuditshme, dëgjo. Tashi, do të tregoj një gjë për të qeshur është kjo. Aty me, për kongresin zhvilloheshin edhe, domethënë, jo vetëm ngjarja që ishte brenda, po çdo ditë dilte gazeta, dilte gazeta. Dhe në atë gazetë, domethënë, kisha shoqe që bashkëpunoja, edhe më thoshte ajo, shoqja, si do ta bëjmë Angelina këtë, si do ta... I thashë unë, shiko, i thashë unë, unë nuk jam për ambientet e brendshme, unë vërtet skenariste jam për këtë film, po më ka thënë regjisorja që do të rri vetëm te korridoret, ndërsa kur është për e rëndësishme shumë, do mbylleshin ato dyert, unë do rrinja në korridoret. Unë kisha bërë film për një që Në atë kohë mori një emër shumë të madh. Ishte për pikërisht kryetare e kooperativës një, një fshati në Lushnje. Një ditë në Kutalli. Dhe ajo më takon mua ajo, më takoi mua ajo, edhe më përqafoi, se i kisha bërë film, unë kisha qenë në shpinë e saj, bashkë me Liri Ibrahimin, e kam bërë këtë film, një regjizore tjetër apasionante e filmit dokumentar, edhe më thotë, Angelina, nuk të pashë në sallë, I thashë unë, nuk jam për sallë, jam vetëm për korridor, në korridor. I thashë unë, po, po, nuk, nuk ka rëndësi, unë po e shoh, i thashë unë, gjithë atmosferën nuk e shoh. Tha do rrish, tha, në filan numër karrige, që jam unë, tha, se unë do shkoj në presidium, tha. Edhe nuk të ngacmon asnjeri, tha, sepse ti, i tha, je, thuaj, për atë që kam zëvendësuar këtu, i kam bërë film, edhe je, është e mbyllur. Edhe do të kujtoj edhe Xhelil Gjonit një gjë shumë të bukur. Ankoheshin njëherë këta të Kinostudios, pse ata të televizionit shqiptar janë më të privilegjuar, pranojnë më kollaj, neve me shumë zhurmë, me shumë halle, me kështu. Tha, ata tha, të njerëzit që janë caktuar për të siguruar rregullin, ata tha kanë detyrë për, për të të ndaluar ty, ti ke për detyrë për të futur, tha. Qepalvi Dambël, Flladi Bregdetar, janë dallëndyshet e para që lajmërojnë festën e madhe që do të çelë këtu si lulëkuqet në fushën e artë. Oshëtin me forcë daullja. Derdhen nga kërcimtarët hove feste, gëzimi. I gjithë populli i Durrësit dhe kooperativistë përreth presin e gëzojnë pa mbarim. Këta autobuzë me ngjyrën e kuqe të gjakut zbukuruar rendin të gjithë drejt Durrësit. Nga Vermoshi në Konispol, nga Dibra, Korça e Gjirokastra, të gjithë drejt Durrësit, ku do të mbahet Kongresi i tetë i Bashkimit të Grave të Shqipërisë. Vijnë delegatet, përfaqësueset më militante të armatës së fuqishme të grave dhe vajzave, vijnë direkt nga ara apo fabrika, nga shkolla apo laboratori, nga poligonet e qitjes, nga metalurgjiku apo birza, nga Frashëri apo Puka. Ato vijnë dhe dallgët e gëzimit shtohen e shtohen. Shumë bukur. Onufri, në vitin 1976, manifestimi i forcës, shëndetit dhe bukurisë. Ndërkohë një film i është dedikuar Aleksandër Moisiut, Piktura shqiptare në mesjetë. A, të lutem Tani këtu dua të ndalem pak sepse ti ke një bashkëpunim me Dhorka Dhamon. Po. Unë Dhe është qysh në vitin 1980 biz, bizantologe e shquar Dhorka Dhamo. Filmin e parë me të e kam me Onufrin. Piktor Onufri na zbulohet përmes një krijimtarie të gjerë artistike e kushtëzuar brenda tematikës fetare. Onufri, me talentin e tij të rrallë, na dëshmon edhe një herë për gjeninë krijuese të popullit tonë, i cili edhe në kushte pushtimi, edhe kur opiumi i fesë si merimangë errësonte mendjet e njerëzve, nxirrte në pah elementët e jetës së vërtetë e të thjeshtë të popullit. Me gjithë të dhënat e pakta për jetën e tij, në mbishkrimin me datë 23 korrik 1547, piktori vetë thotë, I ardhur kohët e fundit nga qyteti shumë i shkëlqyer i Beratit. Berati, i ngritur mbi mure të lashtë, mbante në gjirin e vet shumë monumente kulture, kisha me arkitekturë të veçantë të stolisura me piktura, godina banimi, ku artisti popull kishte derdhur talentin e vet, objekte të rralla të artit të qëndisjes apo të gdhendjes në dru, rrugë të kalldrëmta të ndërtuara bukur. Kultura e Beratit ishte pjesë dhe vazhdimësi e asaj tradite artistike që lulëzonte edhe përtej mureve të kështjellës. Onufri krijoi duke njohur dhe përvetësuar gjithë atë traditë artistike të krijuar deri në atë kohë, sidomos atë të shekujve 13 e 14, kur u formuan principatat feudale shqiptare. Mbresat nga tradita e largët dhe e afërt artistike ushqyen artin e tij, stilin e tij të veçantë që spikat qartë në këto ikona të tij të para. Në vitet e pushtetit popullor, ne i restaurojmë, i ruajmë dhe i studiojmë monumentet tona të kulturës, duke njohur, popullarizuar dhe përvetësuar traditat tona më të mira artistike. Onufri është një fragment i veçantë i kulturës sonë. Nuk dimë me saktësi kur dhe ku lindi piktori, por dimë që krijimtarinë e tij artistike ai e nisi në qytetin e Beratit në gjysmën e parë të shekullit të 16. Në këtë kishë përdhese të kalasë ruhen pikturat e tij të para në mur. Vrejmë këtu që dora e piktorit është stërvitur si në pikturën monumentale, ashtu edhe në atë të kavaletit. Qysh këtu ne zbulojmë mjeshtërinë. Për të dhënë të kuqen e paimitueshme, të papërsëritshme të tij. Për flakë, vetëtin ajo në momente të caktuara, të menduara plot fantazi e frymëzim, duke u dhënë ngrohtësi dhe gjallëri të veçantë figurave. Onufri është filmi i parë që trajton temën fetare. Në atë kohë, domethënë përpara tashi 1976-a. Në 76-ën, në 76-ën. Nuk ishte kaq e thjeshtë të flisje për e, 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 e di se ishte shumë e mençur kjo. Tha, ne do ta gjejmë kështu tha Angelina, elementi realist në pikturën mesjetare dhe u bë ai film. Se ngelën ato kisha siç ishin pa u prishur. Edhe bëmë xhirime shumë fantastike. Po kur shkuam, ajo e kishte temë dizertacioni. E kupton apo? Shkonim nëpër shpella, kemi vajtur në Valsh, në Shelsan, e kupton? Ishin me me kështu ë laskolik nate ato shpellat që kjo i mbante shënim edhe unë mbrapa saj, që të emocionoheshim që çfarë figurash fantastike, kam gjetur një figurë për Skënderbeun atje, aty të, domethënë që tamam siç ishte ajo figura e Skënderbeut një frymëzim edhe për këta piktorët mesjetarë, është një figurë madhështore aty. Një gjë, jo, komunikimi i bukur mes njerëzve të çon atje ku duhet. E, edhe ishte ajo profesoresh, doktoresh Dhorka Dhamo që u bë ai film pa ma. Ishte dhe Ilo Pando, i cili një herë më tha, shiko, tha, ti qëndron më shumë atje, tha, në kisha, tha, më duket se lutesh, tha, se e di unë maman tënde, e kështu andej këtej, i thashë unë, më lëre atë, i thashë unë, se tashi mos më prek me këto, ndërsa Sokrat Musha ishte operator, ishte shumë operator i mirë, se ka të bëjë shumë edhe kamera, edhe kështu. E, kujtime të bukura, kujtime të bukura. Më ka privilegjuar Zoti. shpejt e shpejt, por në po. fakt keni prekur kaq shumë tema. tema. Natyrisht jeni ndalur në figurën e jashtëzakonshme të Aleksandër Xhuvanit në luftën e Vlorës, në pasionin për shkencët, për fëmijët është bërë një dokumentar. Ka tre figura pasioni për shkencën. Ruzhen Golemin, po ishte shumë e zonja. Ai që është i zoti çan në çdo kohë. Edhe u bë ai film, u bë ai film, pasioni për shkencën, e mbaj mend si tashi. Jemi ndalur tek dita e 1 majit, tek qyteti i studentit, tek konferenca kombëtare e etnogjenezës shqiptare, në Pezë, është bërë dhe një dokumentar për Pezën, Muzeun Historik Kombëtar për piktorin Buza, vogëlushët e fshatit, Unë nuk di të them, po janë pa fund, po tani dua të ndalem tek një mhm. dokumentar për Boboshticën. Ah, sa bukur. Është në, në prag të, të ndryshimit të, të sistemit në vitin 1990 ku keni qenë skenariste dhe regjizore. Tani për hir të vërtetës, Voskopoja dhe Dardha janë dy qendra që janë prekur vazhdimisht në dokumentar. Uh, bo, për Boboshticën është folur pak. Domethënë, unë për herë parë po dëgjoj tani që është një dokumentar për Boboshticën. Uh, nuk është se kam hulumtuar dhe kam parë kaq shumë. Çfarë ke zbuluar në Boboshticë në vitin 90, atë që ndoshta ne nuk e shiknim me atë sy që ju e keni parë? Është si fillim është i zakonshëm, po do dal tek kjo. Ajo që thoni juve që është shumë e bukur, që e kapët shumë bukur. Faleminderit për këtë lloj. Domethënë si edhe si është trajtuar në atë çast kur ndroheshin sistemet. Mm. Ë shumë bukur. Unë marr një informacion që do të vijë At Artur Liolini dhe do të hapi kishat në Shqipëri. Domethënë, do të, siç ishin këto fetë e tjera, por do të vijë nga Amerika. Po. Do të vijë nga Amerika, ai që do ta gjejë këtë zgjidhje. Edhe ai është kushëriri jonë nga Boboshtica, At Artur Liolini. Edhe unë tani, të them të drejtën, më dhanë komplet grup artistik. Dhe kam bërë dy filma, jo vetëm për At Artur Liolinin që hapi kishat në Boboshticë, po kam bërë film edhe në kuptimin për Boboshticën me traditat e saj, me rakinë e manit, me kështu, me të njëjtin me të njëjtin metrazh, si thonë, se bëheshe me pelikulë ajo filmi, nuk ishte kështu me që mund të bësh 100 variante tash edhe e kuptoj. Domethënë, ishte ai Niko Treni, një operator shumë i talentuar. Mora dhe Dhorkën. Dhorkën. Ajo Dhorka ishte valut, valut. Më tha, Angelina tha, po mua pse, pse më merr tha këtu te Boboshtica ç'punë ke ti? Jo i thashë unë, ti i thashë unë, në atë kohë që ishte po diskutohej për fenë, për kështu andej këtej, ti ishe grua e zgjuar që u bë ai film, tashi do më mençuroj edhe kjo periudhë që po kalojmë neve në të dy, e? domethënë si do ta trajtojmë e si do ta bëjmë, ndërsa unë mora dhe maman time me vete. Këtë që thatë juve, atë ma ka bërë një gazetar, Xhaxhiu, natë me Xhaxhiun, më tha, Angelina, tha, kujdes, tha, se ti ke bërë, tha, edhe një film, tha, që është feja opium për popullin, tha, ja, çfarë do thuash për atë? I thashë unë, nuk më vret ndërgjegja fare, i thashë unë, se ajo kohë ishte atë film bëra, e para. Pastaj, për atë film, nuk isha vetëm unë, ishin nja 20 vetë, i thashë unë për atë film. I thashë unë, ty të mbahet mend, i thashë unë, se kam zërin e bukur atje unë, i thashë unë, ai zëri im është zëri i bukur. Po unë i kërkoj të falur Perëndisë që e kam bërë atë film, që kam thënë feja, opium për popullin, po ajo situatë ishte atëre dhe unë atë film bëra. Punë artistike nuk justifikohet. Jo, po unë, jo, unë lutesha. Punë artistike dhe unë, e, e, unë lutesha, ka vlerën jo, ja tashi do vi tek arti, tek arti. E di se si e kam parë, më vjen e çuditshme, domethënë atë mamanë time, me atë dorën e dridhur kështu, se i, i kishte Parkinson mamaja time, edhe afroheshe dhe donte të vinte një qiri ku mbi muret, që ishin të shkatërruara komplet, se ishte një kishë e shkatërruar, Shën Mëria, ajo e madhe, manastiri ishte shkatërruar. E, e. Edhe aty po hapeshin plot njerëzit, plot e përplot, një besim absolut tek Zoti, Absolut, kur të them, domethënë, që del një gjë e brendshme që do, si dallgë, e mbajtur e izoluar aq vite. Edhe ato qirinjtë i vinin nëpër mure, ai muri me shtuf, me shtuf, me, nuk ishte mur kështu i zakonshëm, se kishin dalë edhe ato shtresat e ndryshme që ishin. Aty vishin qirinjtë, ajo, dora e dridhur e mamas time, e duke e vërë atë, kur pashë unë gjithë ato qirinj që i kishin vënë edhe të tjerë, ë? Thashë unë, ua, po ne do digjemi tërë këtu. Jo, nuk u dogjëm neve. U bë një film shumë i bukur, që u hap. Ai, nuk kishte drita elektrike. Nuk kishte drita elektrike nëpër kisha. Filmi u bë, edhe u xhiruar dhe njerëzit me atë qiririn e tyre, sikur njerëzit atë dritë që duheshin e jepshin nga drita e qiririt. Domethënë, po të duash momentin fantastik, magnetik, estetik, artistik, e gjen Në çdo temë e gjen. Mua, mua ma ka dhënë Perëndia këtë. Ju keni një jeni marrë gjatë me me Kosovën, natyrisht një vend Më pëlqen shumë. Duke patur parasysh që e keni përjetuar të dyja periudhat, Kosova ka qenë një lloj plage e hapur për gjithë shqiptarët. Ne kemi njohur të vërtetat e pathëna për të gjithmonë pas viteve 90. Dhe jeni marrë jo pak, po 5 vite me të. A ka ende të vërteta të pathëna për Kosovën? Është, janë 5 episode që i ka bërë regjizori Ylli Pepo dhe ka trajtuar gjithë atë dhimbjen e madhe duke, domethënë kemi trajtuar atë plagën e që edhe sot e kësaj dite me gjithë atë ndryshim të madh prap, domethënë nuk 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 unë them që ka ardhur çasti që ne Shqipëri Kosovë do bashkohemi. Kështu e them unë. Unë e them kështu kot si nuk jam as orakull as domethënë, po unë them që ai popull ka vuajtur shumë. Ama në kulturë ai ka qenë disi më ndryshe nga ne. Ca hapa më më është e çuditshme. Kështu është jeta. Jeta është e çuditshme. Është e jetë e çuditshme. Ata dikur na kishin yll karvani ne Shqipërinë. Mm unë tani them që atje ka intelektual shumë me vlerë, që ato kanë bërë një art që i ka lidhur me botën më përpara se të lidheshim ne dhe sot ata janë më afër, më afër artit të vërtetë, sidomos artit kinematografik se sa ne. Kështu e them. Domethënë, atë film unë e kam bërë me Ylli Pepon dhe ka qenë dhe operator Ëngjëll Ndocaj, domethënë, një grup shumë kompakt një grup që kemi bërë një, një vepër patriotike, që domethënë, sa bëhesh episodi i parë, shkonte Ylli në Zvicër e shfaqte, se kam bërë, domethënë, temën e Kosovës, unë e kam temë të brendshme time, se jam një njeri që jam lindur me një familje shumë patriotike. Unë e di çfarë kam bërë që kam mbaruar gjuhë letërsinë, atë tema e disertacionit tim, i ka qenë, domethënë, vitet 30. Mhm. Vitet 30. Në atë kohë që merreshin tema të tjera, e kupton? Vitet 30. Besoj në autorët e viteve 30. Kështu që gazetat e viteve 30 unë i kam shfletuar, i kam bërë, edhe, domethënë, gjithmonë kjo tema e, e gjyshit tim ka qenë patriot, ai ka qenë në Amerikë, e çoi Fan Noli me bandë Vatra këtu. Edhe më thoshin të gjithë, po pse s'bën film për bandë Vatra? Si ta bëja unë kur Ishte e diskutueshme që do ishte apo s'do ishte gjyshi im në portret aty. Kështu që e linja një çikë kështu. Erdhën këto vitet e demokracisë. Dhe nuk u bë filmi Vatra, Vatra jo vetëm Vatra, Vatra, po Vatra si federatë e madhe. Edhe aty është edhe ata që i binin. I ndiqni zhvillimet e fundit të Vatrës? Besoj jeni në korrent me zhvillimet e fundit të Vatrës? Dëgjo, ato unë kam qenë me atë gazetarin që ka drejtuar Dielli, e, e, ai që ka vdekur, i shkreti, ai gjithmonë kishte kontakte të veçanta mua dhe mi, mi dërgonte. Tashi nëpërmjet Prestigjit, është një vajzë që është e lidhur me Amerikën, Liliana Pere, dhe ajo më dërgon ça shkruajnë ata. Domethënë, unë kam atë emocion të plotë, sepse bëra një film bashkë me Ilia Terpinin, me skenar timin, por kamera ishte djali i Ilias. Kemi pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, që, që e di, domethënë, shpirti im sa kam bashkëpunuar unë. Të, kur kam bërë intervistën e parë, mbas u realizua filmi, qava. Kaq e ndjenja, domethënë, atë dashurinë për vatrën, për patriotizmin, për ata njerëz që Po jo vetëm, sepse ke hulumtuar dhe ke shkuar më tej tek arbëreshët. Edhe ata janë një tjetër anë e jona që na bëjnë të ndihemi krenarë, po nga ana tjetër ndonjëherë kemi pretenduar që i njihnim, por nuk i njihnim dhe kaq shumë arbëreshët. Jo vetëm ju, po unë shoh që ka një interes shumë të madh edhe nga shkrimtarë, nga botues, po edhe nga gjuhëtarë për t'u marrë me studime të thelluara gjuhësore për arbëreshët. Në vizionin tuaj, çfarë mungon ende për arbëreshët? Çfarë ka ende të pathëna? Për mua, për çdo shqiptar, edhe këtej, te Shqipëria, por edhe në Kosovë, arbëreshët janë ideali ynë për mua, për mua, personalisht. Sepse aty kemi një gjuhë shqipe të ruajtur mbi 500 vjet. Ajo është ruajtur me një trashëgimi dhe brez mbas brezi nëpër familjet e atyre me zakonet, me këngët, me vallet, në mënyrë fantastike. Domethënë, nuk e gjen në asnjë vend të botës atë që ka ndodhur në Kalabri dhe në Sicili. Nuk e gjen. Unë për veten time jam lidhur shpirtërisht dhe më vjen për të qarë, sepse nuk arrita dot të realizoja filmin për Anton Belushin, i cili ishte, domethënë, unë kam qenë një javë përpara, e kam xhiruar, erdhën dhe nga Kosova, nga diaspora, bën një ceremoni shumë të bukur me të, edhe nuk e kam realizuar atë, po megjithatë, unë them këtë që ne aty e kemi një minierë ari për personalitete, për mënyrën se si janë mbrojtur, se si është ruajtur shqipja, se si është ruajtur patriotizmi, tradita, dhe kjo gjë do të vijë nëpërmjet këtyre të rinjve, të rinjtë, aty ka të rinj shumë të apasionuar. Mhm. Shumë të apasionuar. Që përpiqen ta mbajnë gjallë atë rrënjën. Domethënë, tani është situatë tjetër, sepse ka libra shumë nga Shqipëria. Domethënë, i ka ndihmuar Shqipëria, domethënë, po tregohet kujdes për gjuhën shqipe, domethënë... Jo vetëm, po kudo ku ka, kudo ku ka shqiptar. Është një situatë që vërtet është ndryshe, që po ndihmohet edhe në Greqi, unë e ndjej. Mua ma tha po, po. ambasadorja zonja Hajdaraga, po. se i thashë unë, kjo gjuha shqipe, i thashë unë, është e tmerrshme, unë jam e gjuhë letërsisë, i thashë, po ajo gjuhë shqipe ruhet atje, jo këtu. Jo, tha, e ke gabim, tha, Angelina, ti ke ikur, tha. Po këtu, tha, e kemi të hapur derën, tha, për të, për të mësuar shqipen në Greqi. E kemi të hapur. Të njoh mësuese vullnetare që, mësuese vullnetare. që jepnin mësim, po tani po ndihmohen edhe me sete librash të cilat janë të unifikuara mes dy, dy vendeve. Dokumentari Skënderbeut. Është shfaqur me sukses në Budapest, në Universitetin e Prishtinës, në atë të Gjakovës, në televizionin Liria në Amerikë. Çfarë dimensione të reja keni zbuluar te figura e Skënderbeut? Unë gjithmonë kam pasur një miqësi të vazhdueshme me, prandaj është shumë e bukur kjo miqtë e RTSH-së, me veteranët e televizionit shqiptar. Erdha nga emigracioni, edhe një ditë pija kafe me Bujar Koren, është operator. Dhe ai ka qenë në të gjitha vendet ku janë inauguruar bustet e Skënderbeut. në të gjithë vendet e, e, e botës. Domethënë, duke filluar nga Zvicra, se aty ka filluar, pastaj deri në Amerikë. Ka një monument fantastik aty ngjitur me një kishë madhështore, kështu katolike. Një, një kishë shumë interesante, shumë. Biles mund ta japësh që të bëhet edhe kjo biseda më e bukur, do të jap unë një episod që ka pikërisht këtë. Këtë moment. Këtë moment, këtë moment, këtë moment. Kam, kam kapur një këndvështrim shumë të veçantë. Mhm. Sepse nuk kam treguar historinë e Skënderbeut, se ka treguar ai filmi artistik që u bë me Rusinë. Me Marin Baleti e thotë shumë mirë. E mar, jo, po unë jam me filmit edhe e krahasoj me filmat. Por, por ky filmi dokumentar që shfaqet shumë bukur nga RTSH-ja, në vazhdimësi shfaqet, ky është një film që është marrë me pasqyrimin e Skënderbeut në art në jo vetëm në artin shqiptar, por sidomos në botë, mhm. në Europë. Në Europë. Si ka tërhequr vëmendjen e, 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 ka, dhe me ato, domethënë... Madhështinë e tij. Me, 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 historia e tij është 25 vjeçare, domethënë, që e lexon shumë bukur dhe në Itali, këtë histori. E lexon shumë mhm. bukur në Itali atje. Atje, domethënë, është tamam si ka qenë e vërteta, me ato marrëdhëniet me papën, marrëdhëniet e quajti kalorës të krishtërimit, Skënderbeun, si mos, mos trajtohet. Domethënë, portretet e Skënderbeut. Nga i portreti, ka, e kanë marrë atë portretin kryesor nga filmi rus. E kanë marrë dhe e trajtojnë gjithë këta. Ose në Vivaldi, ka bërë opera për Skënderbeun, Vivaldi, edhe e trajton shumë bukur ai Mandala, e kam parë në Sicili këtë, që e tregoi aty, një, një të tërë, një, një kumtesë të gjatë, domethënë, si e, Skënderbeu dhe Vivaldi, domethënë, figura të mëdha të botës kanë trajtuar Skënderbeun. E kemi trajtuar dhe ne, e kemi trajtuar dhe ne, se në fund fundit ata skulptorë të, mbre, skulptorë të mrekullueshëm, Kristaq Rama, se kino së më kujtua, Muntaz Dhrami, Hadëri, Shaban Hadëri, edhe një tjetër, janë katër, kanë bërë një monument fantastik këtu në mes sheshit të Tiranës. Po. po në Krujë, ai, ai, ai po hidhet kështu në sulm, ai. Domethënë, unë kam kapur anën artistike. E kuptoj. Edhe më ka dalë një film shumë interesant që është i bukur. Aty ka vetëm një të metë, sepse aty i ka të gjithë udhëheqësit. Edhe më thonë mua, pse ke nxjerrë Enver Hoxhën aty? Po Skënderbeu udhëheqës ishte i popullit, nuk ishte në atë kohë, populli ai ishte që luftonte, e të luftonte. Edhe e nxora, po i kam nxjerrë edhe këta të tjerë që flasin për Skënderbeun e për Skënderbeun. E, tash tash i secili e kam përfunduar me mënyra se si e ke e ke parë. Tani, sepse është kryeministri ynë. Unë dua të ndalem pak, vetëm pak javë më parë ju keni botuar në një të përditshme një artikull për disa aktore, të cilat në fakt për cilat është folur gjithmonë, por jo në qendër të vëmendjes. Tani ju keni bërë në fund të artikullit një premtim që do të shkruani një libër për to. Bëhet fjalë për një plejadë aktoresh, gra, të cilat vazhdojnë ende disa prej tyre të, të luajnë, ju i ndiqni, njihni nga afër, keni pasur mundësi edhe keni pasur dhe episode me to. Ju shkruani shumë bukur dhe unë jam e bindur që me vullnetin tuaj do të realizoni këtë libër për Luiza Xhuvanin, për Eva Alikajn, për Rajmonda Bulkun, et, Matilda Makoçin, Edlira Diamantin e të tjera e të tjera sepse është një premtim publik. Po ndërkohë keni realizuar një libër për Margarita Xhepën. Pse keni zgjedhur Margaritën? Unë e zgjodha Margaritën sepse ne kemi qenë komshie me Margaritën. Kemi qenë te rruga e Durrësit. Ne, domethënë, mua, në atë çast kur ika nga televizioni, jo Margarita, po i shoqi i Margaritës, më ka thënë, Angelina tha, çfarëdo sfide që do të përballosh, duhet ta përballosh sepse je e lindur për televizionin. I shoqi i Margaritës më tha mua që duhet vazhdoja televizionin. Unë e dashuruar me Margaritën, ai thoshte vazhdo televizionin, unë, Margarita, ua, ku do shkojmë, si do bëjmë, çfarë do bëjmë? Vinte në kino studio, në çdo rol që ishte, nuk ishte rol kryesor Margarita, vetëm te gratë e fshatit ka pasur një rol, domethënë, qendror dhe kryesor te gratë e fshatit dhe tregon shumë bukur ose rol kryesor ka pasur te Tokë e përgjakur. Tokë e përgjakur. Edhe cil me Niko Kanxherin. Me Niko Kanxherin. Ai ishte Niko ishte djali i saj. Po kjo është fantastike, edhe portretin, edhe interpretimin, është një Margaritë e artë, siç e them unë, ashtu do një të e vënja titullin librit. Dhe struktura e librit është krejt e veçantë. E veçantë, po, sigurisht, sepse ma tha vetë ajo, Angelina, ti po lodhesh shumë, se unë isha në emigracion, edhe në drekë që duhet të flinja, e kupton, shkonja me vrap tek hoteli që ishte Margarita dhe i mbanja shënim, siç i thoshte ajo, ose ky është një bashkëbisedim, thoshte, që e thua ti, e them edhe unë. Edhe u gjet ajo struktura, është, është shumë e bukur ajo, që në fund fundit tregon edhe artin e saj të madh, po tregon edhe intimitetet e saj, se ajo i thashë një ditë, po pse më zgjodhe mua se ty, domethënë ti, ty të luten që të bësh, të, jo të zgjodha ty se je vajzë dhe je shumë e ndjeshme, edhe unë jam shumë e ndjeshme, edhe do të nxjerrim sinqeritetin, ndjeshmërinë, botën artistike. E, edhe ka folur shumë bukur Margarita për mua, e kam edhe me... Po ndërkohë nuk jeni ndalur se ju keni edhe unë kam folur shkruar edhe një edhe film, kam bërë dhe film, un dokumentar për për Margaritën, për Margaritën, po me Kujtim Gjonajn. Është Kujtimi, është fantastik. E solli Margaritën mu në mes të Athinës, edhe këndoi për Trojën, Troja, Troja, domethënë, ja u vuri, domethënë, nuk është, kultura duhet të bashkëveprojnë, e kupton, atë në Greqi, Margarita Xhepën, e quajtën Katina Paksinou, domethënë, ishte një aktore e madhe e tragjedisë greke dhe këtë e quajtën Margaritën, pse? Margarita ka luajtur tek roli i parë, e di si e ka luajtur? E ka luajtur se ajo ishte memece, domethënë nuk fliste, e kupton, i kishin prerë gjuhën, rolin e asaj nënës së Orestit. Edhe ka dhënë një kuj atje Margarita, e kupton, kuj, kuj, se kuja është pa gjuhë. ka dhënë që i ka tronditur të gjithë, edhe gjithë gazetat, shkruajnë shumë bukur gazetat, në qoftë se të pëlqejnë aty, aty, unë isha tek troli, që po shkonja tek teatri, se troli ishte ngjitur me teatrin, edhe flitej në trol, atje, pse ka, ka një, njerëz shumë, sepse ka ardhur një artiste e madhe nga Shqipëria. Shqipëria, Shiko, ne kemi një popull artist. Kaq di të them unë. Veshjet popullore, Fëmijët tanë, Një këngë e bukur e të tjerë janë përzgjedhur në fakt si filmat më të mirë të Kinostudios Shqipëria e Re duke u shfaqur në Ditët e Filmit Shqiptar jashtë shtetit, në Siri, në Egjipt, në Zvicër, në Itali, në Francë dhe në Belgjikë. Ka një peng në krijimtarinë tënde? Do doje ti të tjera filma dokumentarë të njiheshin jashtë kufijve shqiptarë? Se është pak i vështirë në në këtë numër të konsiderueshëm. Jo, peng nuk kam, sepse duhet thënë me zë të lartë që Kino Studio, pavarësisht që ishte domethënë një institucion që si edhe radio televizioni e drejtonte ideologjia, ideologjia e asaj kohe, duhet të them që neve i zgjidhnim vetë temat tona. Unë, për shembull, pse zgjidhja krimin e mëndafshit? Zgjidhnja për shembull veshjet popullore, zgjidhnja qilimat tanë, e kupton? Zgjidhnja ta zëmë pasionin për shkencën, ose unë kam pasur temë themelore dhe temën e fëmijëve. Fëmijët tanë një këngë e bukur, është shfaqur në Xhifoni të Italisë, ku janë shfaqur gjithë filmat e, e Xhanfize Kekos. Është shfaqur dhe ky filmi me talentet, me Tedi Papavramin, me të gjithë këto që sot janë bërë edhe biles e, dhe Klodiana Skënderi, janë, është një film shumë i bukur, që fillon me një, unë isha dje tek Open Cinema, edhe aty u dha ajo ideja që këto janë fëmijët që do ta vazhdojnë këtë Shqipëri. Edhe aty fillon, Donika Muçi e ka zgjedhur shumë bukur me vrapin e fëmijëve, edhe me një muzikë të bukur të atij që e kam pasur dhe shok klase unë, është Luan Zhegu. Është një këngë shumë e bukur që e shoqëron atë film, sepse tregon që ne jemi popull me thonë që jo nuk ka njerëz këtu e kanë ikur të gjithë e kështu. Unë jam e idesë që pavarësisht sa të ikin, edhe në kohën që ika unë, ashtu thanë që ikën të gjithë, prapë i gjeta plot unë këtu, fëmijët mbushin. Jeta vazhdon, jeta ka logjikën e saj, ka zgjidhjet e saja, ishalla të përmirësojnë gjërat që, domethënë, çdo gjë të ecë në drejtimin. Keni jetuar jo pak, po gati 15 vite në, në Greqinë fqinje. Dhe ndoshta kjo ka qenë një nga arsyet, këtë do të ma thoni ju, që keni realizuar romanin Enigma me temë emigracionin, një temë sensitive. Sipas jush, kush është përkufizimi më i denjë për emigracionin shqiptar, që në fakt nuk ka filluar vetëm pas viteve 90, por shumë shumë më përpara shqiptarët kanë kërkuar. Unë kam patur mundësi të lexoj libra dhe aventura që ndonjëherë shkojnë përtej imagjinatës dhe fantazisë të shqiptarëve të cilët e kanë kërkuar ëndrrën amerikane shumë më herët. Ju vetë si do ta përkufizonit emigracionin? Emigracioni është një fenomen zhvillues. Nuk është pengus emigracioni. Emigracioni, në qoftë se nuk do të ishte Fan Noli me ata emigrantë që ishin në Amerikë, nuk do të ishte kjo Shqipëria e sotme. Ai Fan Noli ka këmbëngulur, ai personalitet i lartë, tek Wilsoni, nëpërmjet lidhjeve me gruan e Wilsonit, në kuptimin e bukur të fjalës, e kupton apo jo? Ishin në një anije, e di ngjarjen e kam lexuar. I dha fjalën Wilsoni që unë një votë kam në Kombet e Bashkuara, atë votë do të jap për Shqipërinë. Po s'na e kishte dhënë ai, ne s'kishte, këtu kishte Shqipëri. Ishte, ishte një hap revolucionar shumë i rëndësishëm në ato vite për shqiptarët. E, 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 kështu është, emigracioni është përparimtar për mua, nuk është frenus. është që të çon më lart, sepse ti shikon një në, në një shtet tjetër që janë më mirë se ty dhe mundohesh ta bësh si ai, siç është bërë tash. Për shembull kjo Shqipëria turistike, kjo Shqipëria turistike nuk po bëhet kot. Edhe pse u bë tani, s'u bë para 30 vjetësh. Po para 30 vjetësh ne s'kishim bukë të hanim, e kupton? Tash ne kishim prioritete të tjera në jetë. Të tjera, e kupton? Tani kemi ardhur në çastin që ka ardhur çasti dhe vërtet që po po shkëlqen në këtë drejtim të Shqipërisë turistike. Ne duhet të jemi më të pastër, duhet ta mbajmë Shqipërinë të pastër. Atje në Greqi e mbajnë shumë të pastër Greqinë ata. Që vazhdon turizmi do mbështetje, do mbështetje masive. Edhe e thotë shumë bukur kjo Mirela Kumbaro. Thotë secili duhet bëjë punën e vet. Po duhet bëjë punën e vet e ministri e, e turizmit. Duhet bëjë punën e vet, po ama duhet ta ketë që edhe atë biletën që merr nga autobusi, Ta mbaj me vete, ta fusi te çanta e vet, edhe kur të vete shtëpia, ta fusi. Duhet të jemi vet, duhet të ndërgjegjësohemi, s'ka. Uh, ju jeni ndoshta ndër të parët gra që keni folur shqip në një radio greke. E, sa bukur që e the. Nuk e thonë këto këtu në Shqipëri. Ja ti e the për herë të parë. Faleminderit që po e thua. Ë, tashi vetëm gazeta e ka thënë këtë fakt. Në vitin 1998 filloi Radio Athina të flasi shqip dhe ma ka bërë këtë nder shoqja ime e fakultetit, Violeta Vila. U bë një takim midis ambasadës shqiptare, kur ishte Kastriot Robo, dhe bashkisë së Athinës, ku ishte Avramopoulos, Dimitris Avramopoulos ishte kryetar bashkie. Edhe ishte i komisioni, edhe është për, për t'u bërë, për t'u habitur, domethënë para kësaj, se pastaj ishte, kjo ishte ana zyrtare që ishte dhe Avramopoulos, që unë e tregova dhe te filmi, për, që kam bërë për po. Pandin, Ati, ai u gëzua shumë kur e mori vesh që unë do flisnja tek Radio Athina. Edhe ishte një gjë, një gjë shumë e bukur. Po kjo Violeta tha, shiko tha, i tha këtyre tjerëve që se ish, kishin edhe kandidatë tjerë, që ishin inte, intelektualë të zhvilluar. Edhe i tha, këtë vend pune tha, e merr vetëm Angelina tha dhe asnjë tjetër tha. Ato ishin dy emisione, pastaj edhe në mëngjes dhe në darkë, unë i thashë unë s'i bëj dot. Për sa vite keni punuar aty? A, 7 vjet. 7 vite. 7 vite zëri yt ka transmetuar shqip. Edhe kjo është një kënaqësi e jashtëzakonshme kur e dëgjon, sidomos në vitin 98, një informacion që në fakt duhet ta dimë të gjithë. Nuk e di, a ka a ke informacione vazhdon kjo radio të flasë shqip? Dëgjo, radioja pastaj me Bardha Mançon, kur erdhi që u bë kryetare bashkie Bakojanis, ajo bëri jo tre gjuhë, se atëherë në fillim ishin vetëm tre gjuhë. Polonishtja, Biles Avramopoulos, Më dha dorën mua edhe tha, poloneze je ti, se unë isha më e gjatë se ato. Jo, jo, albaneze, i thashë. Edhe filipineshtja. Ndërsa kur erdhi Dora Bakojani bëri 12 gjuhë të huaja. Edhe ishte Bardha në atë kohë, Bardha, se unë më vdiq im shoq, u ndoqa atë, domethënë, u shkëputa nga radio, se prandaj jo se kisha arsye shëndetësore të bashkëshortit tim. Por nëse kthehemi pas në vite ju, Jeni një ndër zërat e parë femëror në Radio Tirana. Vera Zheji, dëgjo, Vera Zheji është spikerja proverbiale. e, e kohës që kam qenë unë. Të pak, domethënë, se ajo radio është hapur që në kohën e Zogut, e kupton? Edhe ishte një tjetër, është zonja Nushi, më duket se si e kishte emrin ajo, se më fal që nuk e kujtoj tashi, po për mua ka qenë idhull edhe profesoresha ime Vera Zheji, Vera Zheji për radion, për radion. Ajo në televizor aty, biles kam një fotografi që e kam bërë tek oborri i televizionit të ri, një dite më pas, mbasi kisha dalë në televizorin, në spikerin televizion, se unë thash, kur më tha Liri Çeli, je zgjedhur ti. I thash unë është Vera Zheji, i thash unë ç'ne unë, i thash unë për të folur. Ishte stolia, po stolia ishte për fëmijë, nuk ishte në atë, në atë zhanër që e kisha unë më vonë. Sepse ato tregojnë vetëm stolinë, stolinë unë e desha dhe më deshte, e kupton apo jo? Po ishte një, domethënë, me ëmbëlsinë për të bërë emisionet për fëmijë dhe ashtu e lanë atë në televizion, kur u bë ai televizioni që u bë, domethënë, zyrtar. Se atje eksperimentali, stolia i bënte gjitha, ishte shumë e shkallë, shumë e zonja, shumë e mirë. Këtu bënte vetëm për fëmijët, ndërsa për lajmet më zgjodhën mua dhe them që është dëshira e Vera Zhejit, sepse ajo ditën tjetër mua më ftoi, unë kisha transmetuar në radio në mëngjes. Edhe tha, Angelina tha, gjithë turni i, i parë, se ajo vinte mbrapa meje, mbas orës 7 e gjysë vinte. E, e, jo, e, ishte, ajo ishte mbas 7 e gjysë, mësë unë shkoja në shkollë, më shkoja me vrap, shkoja te Sami Frashëri unë. Edhe tha, do bëjmë një fotografi, se është e, fotografi historike, kishte rënë dhe dëborë, se në Tiranë nuk bie shumë erë dëborë. Edhe ajo është një shumë e bukur atje. Domethënë, e kam kujtim nga Vera Zheji. Unë them që Vera ka influencuar që unë, se kishte edhe spikere tjera, Violeta po, Kongo, mbrapa Pa diskutim që ka parë, ka parë talentin tuaj. Domethënë, mua këto vajzat më kanë dashur shumë, domethënë, koleget e mia, edhe unë i kam dashur shumë. E ke filluar shumë e vogël. Që dhe ke pasur, ke pasur mbështetjen e prindërve. Ke rrëfyer në një intervistë që ke pasur mbështetje të jashtëzakonshme nga nëna jote. Po. Mamaja time më ka thënë një çast. Ë, shiko tha, bijë e dashur ti vërtet tha je e talentuar ke zërin kështu, po punët në shtëpi i bëjmë të gjitha neve, ti vetëm vrapon aty. e kupton? Edhe ajo më ka domethënë si si thon, më ka futur frerët mua, por që të mos më, më rritej mendja, e kupton apo? E kuptoj, se ke ishte ke qenë shumë e vogël. Bën një punë të zakonshme. Një tjetër bën një punë tjetër, është rrobaqepëse ti je spikere. Që të më shkarkonte emocionet negative, ose emocionet e asaj, që kur të pëlqen vetja, e kupton? Maman e kam pasur idhull, idhull, po edhe babin. Mua babi, e di çfarë më bënte babi? Më shoqëronte në ato, se shkonja që në mëngjes në radio, që në orën 5, që në orën 5 mëngjesit, edhe vinte një nga ato, unë i ha dhe sot e kësaj dite ato, si janë biskota 5 lekëshe ishin ato, e fuste te xhepi i palltos së vjetër, të mbështjellë bukur, edhe ma jepte mua, si fëmi gëzohesha, unë se isha fëmi, fëmi, vinja unë, jape, Të dashur dëgjues, mirëmëngjesi. Po fillojmë transmetimin e emisioneve të radios, pastaj revista radiofonike e mbrëmjes. Ose, domethënë... Këto kanë qenë emisionet e para. Këto kanë qenë emisionet e para. Zëri është, mua më thonë edhe sot e kësaj dite, zërin e ke të bukur, po unë po e shoh që mosha bën të vetën. Kaq vetëm. Zonja Angelin, sot ka shumë të rinj që e duan, e duan fort televizionin, atë kutizën magjike. Cila është këshilla që do t'u jepni gjithë atyre që shpeshherë e kërkojnë suksesin në mënyrë shumë të shpejtë? Sa bukur i the nja dy tre gjëra i qëllove ti, domethënë me një të qëlluar tre zogj vrave. Ë puna është kështu që nuk duhet të jenë të lidhur me tabletin, me telefonin, me ekranin e televizionit më shumë se ç'duhet. Duhet të ketë një programim, programim. Domethënë, unë në, në, në televizionin do shoh një film, ose shumë, shumë, dy filma shoh në ditë. Në mëngjes është e mbyllur fare televizori tek unë, tek shtëpia ime që jam unë, nuk ka njeri tjetër. Ndërsa mbasdite zgjedh dy filma që do t'i shikoj patjetër. Pjesa tjetër është punë, lexim libri, është komunikim me njerëzit, është janë ato gjërat e tjera. Të rinjtë, të rinjtë i kanë dyert të hapura, të bëhen regjizor, skenarist, të mirë, të mëdhenj, të mrekullueshëm, duhet t'i përkushtohen Një, një, një drejtimi, se tashi këto prindrit e kanë çikë të ngatërruar këtë temë. Këta fëmijët e vegjël duan t'i bëjnë princa, s'bëjnë princa të gjithë. Princa, nuk bëjnë të gjithë, princa, princesha. Nuk duhet, modestia në veshje është më e bukur se sa e, e bërë me këto si princesha edhe princesha. Ndërsa tek ajo që t'i bësh të bëhen edhe piktor, edhe skulptor, edhe shumë gjëra në një vend se i shpërqendron fëmijët. E kuptoj. E, për mua radio është është ëndrra ime e përjetshme dhe radion e kam vazhdimisht se nuk të lodh dhe radio. Radio vetëm e dëgjon me vesh. Ndërsa televizioni është një dritare magjike që të çon edhe s'ke nevojë të shkosh në asnjë vend. Kërkon dhe përkushtim. Dua ta prek pak se është shumë e rëndësishme për përkushtimin tuaj edhe në procesin e përkthimit. Gruaja Leopard është një vepër të cilën ju e keni përkthyer, nuk e di sa kohë ju ka kërkuar dhe në perceptimin tuaj, a kemi ne sot vepra të përkthyera mirë, se sot kemi një angazhim shumë të madh të të rinjve që duan të përkthejnë, bëjmë bashkëpunojnë me shtëpitë botuese. Përkthimi i autorit të njohur Alberto Moravia, La Donna Leopard, nga ana ime, u bë nga një rastësi. Unë kisha vajtur bashkë me një shoqen time, ishte i sëmurë, Muharrem Fejzo, regjizori. Edhe ai kishte qenë në Itali edhe e kishte mbi tavolinë atë, La Donna Leopard. Edhe i thashë unë, kjo është një libër që flet për tradhtinë bashkëshortore. Është interesante për këtë kohën që po vjen. Ajo është një temë që ai ma dha mua dhe unë e përktheva sepse nuk kisha punë tjetër. Kjo është e vërteta e jetës sime. Se më hoqën nga ministria, meqenëse duhet, u ndërruan regjimet, isha shefe e kinematografisë unë, e kupton apo jo. Edhe më tha ai Anagnosti, tha ç'të bëj ty, unë tha, ti tha, kot u ktheve vajte në Australi, tha, erdhe prapë këtu, tha, nëpër këmbë tona, tha. Pse s'nejte aty ti, tha. E kupton apo jo? Edhe si të rrinja pa punë unë, edhe iu dhashë përkthimit. Dhe e përktheva, dhe ishte libri më i shitur në atë kohë. Domethënë e përktheva shumë bukur. Jo, përkthimi jo pa qëllim e përmenda. Përkthimi është rikrijim, nuk është kështu. Përkthimi është rikrijim, rikrijim. Duke qenë duke qenë njohëse shumë e mirë e gjuhës shqipe, sepse kishit keni studiuar për gjuhën shqipe dhe pa diskutim që ka qenë një dashuri më vete ta përktheni ashtu siç duhet për ta sjellë për për lexuesin shqiptar. Tani, përpara se sa unë ta mbyll këtë bisedë që jam e bindur që po të vazhdonim do ishte një bisedë e gjatë, se me zonjën Angjelinë kemi çfarë të ndajmë, po unë pa diskutim do të kemi prodhime të tjera të saj që do t'i ndajmë në formate të tjera televizive. Dua t'i bëj me dije publikut një pjesë të çmimeve dhe vlerësimeve që ajo ka marrë ndër vite dhe besoj pa diskutim do të marrë dhe në vitet në vazhdim. I është akorduar titulli i lartë Kineaste e vitit jubilar të Skënderbeut nga Shoqata Ndërkombëtare Pegasi në vitin 2018, Një çmim në konkursin ndërkombëtar nga dy shtëpitë e njohura, Onufri dhe Toena, për romanin me titull Enigma, për të cilën folëm, është dekoruar me urdhrin Naim Frashëri, është vlerësuar me çmime në Festivalin e Filmit Shqiptar për skenaret Profesor Aleksandër Xhuvani dhe Piktura Mesjetare Shqiptare, ndërkohë që mban një titull të lartë Ambasadore Paqeje për veprimtarinë 15 vjeçare si një nga spikeret e para të Radiotelevizionit Publik Shqiptar dhe përsëri siç e thamë, në emigracion ka lënë një gjurmë shumë të madhe, sepse ka folur për herë të parë shqip dhe kjo është një krenari për gjithë ne. Një çmim që e kam marrë në Paris, Albania Excellence, që është kjo Flora Niko Nikola, është presidente, më ka dhënë çmimin e karrierës mu në mes Parisit. Edhe më ftoi shtëpia e shqiptarëve në Paris me të mrekullueshmin Luan Rama. Ai, domethënë, ne duhet të mbështesim njëri-tjetrin. Ja, kjo është një gjë shumë e bukur. Domethënë, sekretet e punës janë sekretet e punës, por komunikimi është ajo që e bën njeriun njeri. Domethënë, dashuria, respekti, ja, kjo biseda që bëmë bashkë neve, m'u duk një bisedë shumë e këndshme, shumë e bukur, edhe shumë e mirëmenduar. Juve kishit marrë shumë gjëra nga jeta ime dhe ju falenderoj me zemër. Faleminderit ju për gjithë kohën që na kushtuat. Ishim në një intervistë ekskluzive me zonjën Angelina Xhara Papalilo. Ne do të rishihemi sigurisht në ekranin tonë me të tjerë të ftuar gjithmonë në ekranin e Radio Televizionit Publik Shqiptar. Thank you.